konkurrentët të kanë hedhur një short me nga një numër për të përcaktuar radhën e konkurimit. E para është Joana. You know that I called you. Në audicionin e kaluar, ajo këndoi këngën e Tracy Chapman, Give Me One Reason. Unë them që kam shumë emocione që dhe me para, pavarësisht sepse do jetë hera dytë, por emocionet bëjnë, japin dhe një performancë shumë më të mirë. Thinking how you did me wrong, and I grew strong. I learned how to get along, and now you're back from outer space. I just won't get it found you here with this sad look upon your face. I should have changed, I should have locked, I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second, you'll be back to bother. Luana? Dama. Ha? E mbaj mend edhe unë. Unë e mbaj mend sepse kam pasur një... Që ti më the pse se more. Po, po, sepse unë, po... Kisha nevojë për diçka tjetër. Me gjitha të kjo zgjedhi kong tjetër tani, na vjen ma mirë, na vjen ma e... Ma ashtu dhe... Po, vazhdon i përmbu gjitha pritshmëritë e mia, këndon një mënyrë shumë mirë me fytopër, por atë ditë... Po, fatkeqësisht stonoj 4-5 vende, Rëshidi. Me që ato i rri fjallës të ndë që i the gjynaf, sepse për ato 4-5 tonatura. Po sa nuk kemi marrë ne për 2-3 tonatura, që që ja, shëndëriti djeli më në fundë dhe për Petro në gjorë. Qëka? Dhanë, ti, shogu jemi mushtë, nuk më respektove. Ja, shikoj, dy zonja, njëra zonjë dhe tuje se tjetë. Dhe tjetra. Zonjush. Zonjush. Të dyja zonja janë, pra të punë, po më respektun. Ti u këtheve, ti më preve në besë. Ne të respektuam të lapse. Unë të preve në besë, po. Së duhet gjo një tërëtarë si puna këti. Nesër ma sensër së kualifikon dhe si bënë fëtyra. Hajde. E në gjithje bështirë. Po, ka përndohë dhe një të gjithë dhe kësidi, dhe i do s'kualifikoj, këshu që... Atëherë, falim derit shumë të dyve, është privilej shumë i madhë mund të më do më dhe në... Që nuk e diskutoj. Po pra... Por do të qëtosh ma urejnë. E kuptohet. E t'gjove. Që si rri, që si rri. Unë i hopa kratë. Po shkrepe të shkete se me pasë. Okej, atëherë, do shkëve në qësë të ndrit. Vetëm një problem. Gjaci Sidi, nga Gjaci Sidi. Pas gjo, s'ka të një. Gjaci Sidi. Me Gjaci Sidi. Me Gjaci Sidi. Me Gjaci Sidi. Njësherë. Gjaci Sidi. Gjaci Sidi. Gjaci Sidi. Gjaci Sidi. Osa bugo.